i pa maskuar dhe i pa armatosur. Ky është momenti kur një i ri hyn nga dritarja për të grabitur një banes në Sarandë. A ju arestua këtë të ente gjatë operacionit të koduar pushuesit së bashku me dy bashk punëtorët e ti. Nazmi Lici, 25 vjeq, Erion Byrykbashi, 30 vjeq, të dy me precedent të më pashëm penal në fushën e vjedhjes, si edhe 22 vjeqari Ani Lici, ishin këthyre në makëthin e qytetarve të Sarandës dhe Eksamilit. Banda e tre skifterve nga Elbasani grabiste kryesisht Banesa të marra me qera nga turistë, por edhe hotele. Nga jetimet rezulton se ata janë autor të dyshuar të 14 vjedjeve. Grabitje këto të kryera gjatë periudës korik shtator të këti viti. Tre të rinë të hyni në banesa në momentin që turistët nuk ndodheshin atje dhe u merë një sendet me vlerë, por edhe shumë aparash që mund të gjeni në çanta. Më pas ata largoheshin me një automjet tip BMW në pronsi të Anilicit, makine cila u sekuestrua në cilësine provës materiale. Nda tyre rëndon akuza e vjedhje së kryer në bashkëpunim. Grupi i grabitësve u zbulua pas hetimeve intensive të kryera nga policia e Sarandës në bashkëpunim me atë të Elbasanit.